hithra, hudhra, limon, sallata e shëndetit të mirë. Ngrënja e ushqimeve të stinës është një mënyrë e mirë për të qenë në harmoni me natyrën dhe për të qenë të shëndetshëm. Ekspertët e kanë cilësuar hithrën si qumësht i gjelbër të natyrës, sepse ushqen dhe mbron organizmin. Në mjekësinë tradicionale aziatike dhe jo vetëm, besohet se ushqimi është në fakt një ilaç për trupin dhe trurin. Gjithmonë është koha për të përqendruar tek shëndeti i mëlçisë dhe tëmthit dhe për të konsumuar ushqime që pastrojnë ushqejnë dhe gjallërojnë këto organe. Hithra është një prej këtyre ushqimeve që i bën mirë këto funksione. Ajo është e pasur me vitamin B, A, C, D dhe K. Ne po ju japim disa receta interesante për ta përfshirë hithrën në gatimet tuaja. Sallatë me hithra, limon, hudhër. Përbërësit: 100 gram hithër, 1 thelb hudhre, 5 gjethe mente ose nene xhiku, gjalp ose vaj ulliri, krip dhe piper, lëngu i një gjysëm limoni jeshil. Përgatitja: lajni hithrat me kujdes në një enë dhe më pas kavërdisini me gjalp ose vaj ulliri në temperaturë mesatare. Shtoni hudhrën dhe prisni derisa lëngu i lëshuar të avulloj. Përpiquni të mos i përzieni hithrat shumë me lugë dhe mundohuni që t'i trazoni duke tundur tiganin. Pas 5 minutash, hiqeni tiganin nga zjari dhe hithrat vendosini në pjatë. Shtoni lëngun e limonit jeshil, kripën, piperin dhe vaj ulliri. Kjo sallatë shkon shumë mirë me gatimet me mish, por edhe më vete. Receta tjetër: hithra me uthull molle. Përbërësit: hithër, në këtë recetë hithra preferohet e thatë, dhe uthull molle. Ullëzimet: mbushni çerekun në një kavanozi qelçi me hithra. Shtoni në të uthull molle derisa hithrat të jenë mbuluar plotësisht. Mbylleni kapakun dhe kavanozin ruajeni në një vend të errët për 3 deri në 6 javë. Her pas here tundeni kavanozin dhe kontrollojeni nëse ka nevojë të shtoni më shumë uthull, sepse hithra e përthith atë. Më pas, kullojeni dhe ruajeni në një vend të freskët dhe në errësirë. Uthulla me hithër kombinohet shumë mirë në gatime me barishtet dhe perimet e gjelbërta. Nëse dëshironi, mund ta kombinoni dhe me borzilok, nene xhik, limon dhe vaj ulliri. Është tepër e shëndetshme për njeriu.